edhe shqiptarë që marrin pjesë në këtë festival. Do të nisim me këngën e parë, Mario Gjergje. E ti kësa vija rrugës nga Tirana për në Shkodër, në fillim për në provë. Shkodër jo një kokë, nuk gjithë më luleve. A dhe në mundohem për në vazhdua. Lule, oj, lule, sa do pak lidhja. Kam kisha vefa me mujtë një herë me të pa se me zemër plena të asy një kisha vefa botën për kontributin e madh që kanon Shqipërisë. Simon Gjoni, shkon për këngëtarin Artan Bakia. Artan Bakia, me të shkrimin Simon Gjoni, me të shkrimin muzikës më të rezonë.
e çmimi të tret. E lexojmë së bashku. Çmimi i tret i festivalit e jepet që e azogën. E azogën! Shkymin e parë e kamarit u Anë!